Pelqet shkëmbor. Pepa dhe Gjorgji po shkojnë në Bregdet së bashku me Gjyshi dhe Gjyshen. Pepa dhe Gjorgji e adhurojnë Bregdetin. Oh, ku ka shkuar ora? Po, nuk ka rërë në këtë plazh, Pepa. Nuk ka rërë. Po ne donim të bënim kështjella prej rëre. Pepës dhe Gjorgjit u pëlqen shumë të bëjnë kështjella prej rëre. Oh, mos qaj, George, mos u mërzit. Mund të bësh shumë gjëra të tjera në këtë plazh shkëmbor. Si për shembull? Kur deti rriqet, lë pellgje të vogla me ujë midis shkëmbijve. I quajmë pellgje shkëmbor. Edhe në çdo pell shkëmbor ka diçka të veçantë që deti e ka lënë pas. Më duket se shoh diçka që shkëlqen. Është një monedhë. Wow! Ndoshta është një tesar piratësh. Le të bëjmë një koleksion me të gjitha gjërat që do të gjejmë. Dhe t'i fusim në kovën e Gjorgjit. Po çfarë surprize prisni të gjeni në këtë pellgë? Në këtë këtu nuk ka asgjë të veçantë. Po ka gjithmonë diçka, Pepa, ë? Pas ka diçka. Është një gafore. Gavorja ka kërfshuar gishtin e Gjyshit. Zoti Gafore, ti je shumë i prap. Shiko, George, Zoti Gafore e ka nanash. Gjorgji po bën si gafore. Edhe Pepa po bën si gafore. Ne jemi gafore të prapa. Pinch, pinch, pinch. Pinch, pinch, pinch. Pas ka dy gafore të prapa që po përpiqen të më kafshojnë. Pinch, pinch. Ne jemi gafore të prapa. Pinch, pinch, pinch. Ju gafore të prapa. Ktheu në pellgje të tuaja shkëmbore. Hajde, ikni. Shkojmë të gjejmë pellgje të vjerë. Çfarë shef tani? Shikoj një guas. Me të mund të dëgjosh detin. Çfarë do të thuash? Po ta vësh këtë guask në vesh, mund ta dëgjosh detin. Wow! Mund ta dëgjoj detin. Më pëlqen guaska. George, mund të gjesh edhe ti një guask? Guask. Ajo nuk është guask. Pepa ka të drejtë, ajo nuk është guask. Gjorgji ka gjetur një fosil. E çfarë është fosili? Fosili është mbetje e një kafshë që ka jetuar shumë kohë më përpara, që në kohën e dinosaurëve. Dinosaur! Pellgjet shkëmbor janë shumë zbavitës. Janë zbavitës për ne, por jo për këtë peshk të vogël. Peshku? Ku? Peshkëreti peshk, ka ngecur. Peshku i vogël thotë që do të kthehet përsëri në det. Po ti ndoshta mund të përdorësh kovën tënde për ta shpëtuar. Po. Pepa po shpëton peshkun e vogël me kovën e saj. Mos ki merak, zonja peshk. Së shpejti do jesh përsëri pranë miqve të tu. Mirupafshim, zonja peshk. Mirupafshim. Më pëlqejnë pellgjet shkëmbor. Comprei.